Lavdet pa fund me për të madhin Zoti qofshim fal. Mos na kështu udhëzuaj nga Islami të shkëlqyeshëm, nuk kishim qenë njerëz të humbur. I madhi Zot na bën neve nga ato që asnjëri s'del nga xhamia vetëm se na i ke fal gjitha gjërat e jetës. I madhi Zot të qofshim fal, na fal gjinave të neve, familjeve tona dhe gjithë imetit Muhamedit alayhis salam. I madhi Zot me merak i kemi fali, mëshiroj begatoj baballarët edhe nëna tona. E madhi Zot atë që janë këtë botë, mbuloj me të mirat e tua ato që kanë ndryjet, ndriçoja shpirtin ku e kanë i madhi Zot. Na i arsibon, na i bot moral, që na i fal dhe mëshiro trinjtë dhe treja tona. Lutemi i madhi Zot nxjerrin nga bota e veseve dhe errësirave në botën e dritës dhe të virtytit. E madhi Zot na i bën fëmijë tan dietar shkencëtar të mëdhej. Na i bë afis Kur'anit famlar, na i ruaj i madhi Zot ato nga çdo e keqe. Sundos i madhi gjithësisë të qofshim fal. Na mund sot jetojmë si njerëz devotshëm, vdesim si njerëz devotshëm dhe në çastet që po japim shpirti të tjerë i kënaqshëm ne i madhi Zot dhe themi la ilaha illallah. Zot na jep xhenetin e Firdevsit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. Qofse jemi i madhi Zot në përjetësinë e këndshme tënde, na mundsoj i madhi Zot ta shikojmë bukurinë, rëndësinë dhe madhështinë tënde, ti je më i bukur, më i madh, më i lartë të qofshim fal.